kemi dy elementë. Pari thash dua t'ia lëm drejtësisë dhe drejtësia jon le të kryejë verifikimet andej dhe kthea për të parë nëse ka aty element të vërtet dhe nëse për te asaj që ka ata flasin ka vërtet nga i qëndronë diqka, kanë kontakte dhe këtu unë kam një rezervë të vogël e cila mund të qëndroj ne në rezulton që ajsa është e faktuar dhe me prova jo me fjallë sot lidhjet e vetme që këta kriminel ordiner apo miqët e tyre në Itali të niveleve të eurodeputetit apo ndo një deputeti italian janë me të djathën dhe apo me institucionet cilat nuk janë të majorancës. Nëse doni unë mund të zgjatem në këtë, por është e faktuar. Ka me foto, ka me postime, dakor, dhe ka me emër. Nëse përmëndin me funksione të tjerët, nëse përmëndin bashkin me funksione apo kryeministrin me funksione, këtu kemi në përsa i takon opozitës, janë me emër konkret, duke thënë që kanë folur telefon me filanin.